Me ofrimin e shërbimit online për paisjen me leje hyrëse duket se janë shtuar kërkesa nga hyrjet dhe daljet në portin e Durrësit. Vetë autoriteti portali Durrësit bën me dije se shërbimi hyrje daljeve ka pasur mjaft interes nga ana qytetarëve gjatë muajve të fundit. Paisja me leje hyrëse dhe dalse për në portin e Durrësit dhe më të madhi në vend tashmë bëhet online dhe kjo ka bërë që më shumë qytetarë të kërkojnë hyrje individuale dhe për automjetet dhe në këtë mënyrë shtohen dhe të ardhurat për vetë portin. 52.000 leje për hyrje dhe dalje mësohet se ka lëshuar porti për periudhën qershor-shtator. Lajmin e bën me dije vetë APD-ja me anë të një postimi në faqen e tij zyrtare në Facebook. Shërbimet online. Lejet e hyrjet, daljet në portin e Durrësit kanë qenë ndër shërbimet që kanë patur më shumë interes gjatë 4 mujorit të dytë të këtij viti nga shërbimet online. Sektori i lejeve të hyrjes në port për periudhën qershor-shtator 2021 ka paisur me leje individuale automjete rreth 52.000 qytetar, numër ky që ka ndikuar edhe në rritjen e të ardhurave në port të Durrësit, shkruan APD-ja.